Përshëndetje të dashur nxënës të klasës së tretë. U takuam përsëri në lëndën Gjuha Shqipe 3. Tema për sot është të flasim për muzeun historik. Muzeu historik kombëtar. Synon të nxisë mirëkuptimin dhe vlerësimin e historisë së Shqipërisë tek publiku vendor, kombëtar dhe ndërkombëtar, dhe të inkurajojë dialogun midis qytetarëve mbi të kaluarën, të tashmen dhe të ardhmen shqiptare. Përfiton, ruan dhe studion provat materiale dhe jo materiale të trashëgimisë historike dhe kulturore të Shqipërisë, të cilat i komunikon dhe i paraqet në një mjedis që nxit edukimin dhe argëtimin. Ai organizon dhe mundëson gjithashtu aktivitetet të cilat përkrahin vizionin dhe misionin e tij. Muzeu Historik Kombëtar u përurua me 28 tetor të vitit 1981 dhe është institucioni muzeor më i madh në Shqipëri. Në mjediset e muzeut gjenden rreth 4.750 objekte, të cilat i përkasin një periudhe relativisht të gjatë kohore, duke filluar nga mijë vjeçari i 4-të para Krishtit dhe deri në gjysmën e dytë të shekullit 20. Muzeu është konceptuar që prezantimi i tij të bëhet nëpërmjet 8 pavioneve. Shikojmë pavionet e Muzeut Historik Kombëtar. Pavioni i lashtësisë është pavioni më i rëndësishëm dhe nga më të pasurit në Muzeun Historik Kombëtar, me afro 400 objekte të ndryshme. Pavionit të mesjetës i janë kushtuar dy sala, ku vizitorët kanë mundësi të njihen me zhvillimin ekonomik, social, politik dhe kulturor të shqiptarve në periudhën nga shekulli 6 e deri në atë të 15. Pavionet e Muzeut Historik Kombëtar është edhe pavioni i Pavarësisë, qelet me veprimtarinë e Qeverisë Kombëtare të Vlorës dhe organizimi i shtetit të pavarur shqiptar. Pavioni i Rilindjes Kombëtare jep një pasqyrë të plotë të zhvillimit ekonomik, politik e kulturor të Shqipërisë nga fillimi i shekullit 19 deri në prag të shpalljes së pavarësisë. Pavionet e Muzeut Historik Kombëtar, pavioni i ikonografisë ka të ekspozuar një koleksion prej 65 ikonash të shekujve 14-19. Pavioni i etnokulturës paraqet kostume tradicionale shqiptare të krahinave të ndryshme të Shqipërisë. Pavioni i luftës antifashiste, në të cilën paraqiten ngjarjet që nga lufta e Vlorës 1920, duke vazhduar më pas me ngjarjet në vitet 1920-1930. Pavioni i genocidit komunist është çelur në vitin 1996 dhe përfshin ngjarjen nga viti 1944 deri në vitin 1991. Arsyet se pse duhet vizituar një muze. Muzet të bëjnë më të zgjuar. Muzet të sot na ndihmojnë në procesin e marrjes së dijes dhe edukimin e brezave. Një proces i gjatë ku individët fitojnë në qëndrime, vlera, shkathësi dhe njohuri nga përvoja e përditshme. Muzet frymëzojnë. Muzet janë vendet ideale për kalimin e kohës së lirë. Faleminderit për vëmendjen. Miru takofshim në orët e tjera.